بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sot إن شاء الله do të vazhdojmë edhe me disa prej fetvave dietarëve të mëdhaj, cilët i kanë dhënë rreth hyrjes dhe daljes të muajit të Ramazanit. Qysh vërtetohet apo qysh pohohet hyrja dhe dalja e muajit Ramazan. Në sot inshallah do t'i lexojmë disa prej fetvave të Shejhul Islamit Ibn Taymijes, Allah mëshiroft, i cili është pyetur për një person i cili e sheh i vetëm hanën e re. O ka dalë me shikua dhe sheh që hana e re Ramazanit ka dalë, ka lindë, edhe ka vërtetu të në vetën e tina që Ramazani ka hy. A do të kë njeri do thot filloj agjerimin i vetëm, apo të mos agjeroj, apo të agjeroj me muslimant edhe pse ata do thot nuk e pranojnë shikimin e hanës tre për i këti personi. Atëherë Shejhul Islam është për gjithë ka thonë elhamdulillah, ka thonë sa i përket kësaj mesele, djetarët janë ndonë në tri mendime. Po ka, i kanë tri mendime. Edhe thot, të tri mendime janë transmituar për Imam Ahmedin. Atë i pare është që kënë njëri ka obligim me agjeru. Edhe ka obligim, do thot, me ndërprej agjerimin e Ramazanit, mirë po fshehtas. Mos me shpallë këto në formë publike. Po do të kjo është mendimi, apo me dhehebi Imam Shafiut. Mendimi dytë është, thonë që kë agjeron vetëm, nëse shej vetëm hanën e re të Ramazanit, agjeron vetëm, mirë po, nuk guxon me ndërprej agjerimin veç se me musliman zbashku. Pra nuk guxon me baba Iram, veç se zbashku me musliman të tjerë. Po edhe kjo është mendimi më i njohur për mëdhëvet e Imam Ahmedit, edhe këtë mendim e ka Imam Maliku edhe Abu Hanifa. Kurse thot mendimi i tretë është, edhe që është mendimi më i saktë dhe më afër argumenteve, është që ky njeri nuk guxon as me fillu agjerimin e Ramazanit vetëm, as me ndërprej agjerimin e Ramazanit vetëm. Mirë po duhet me fillu agjerimin e Ramazanit së bashku me bashkësinë islame, do thot me atë komunitetin e muslimanëve aty ku jeton, me gjematin e muslimanve, edhe do të me ba bajram zbashku me gjematin e muslimanve. Thotë se pejgamberi sasam ka thonë, so mu kum, jo me të sumun, agjerimi jo është atër kur gjithë ju zbashku agjerani. O fitru kum, jo me të uftirun, kurse prishë agjerimit ose ndërprej agjerimit Ramazanit është adit kur ju zbashku gjithë e prishë në agjerimin apo ndërprej në agjerimin Ramazanit. Po kur ju zbashku gjithë hyni në edhe festani bajramit. O abhakum, jo me të dhahun, kurse thot, kurbanat prejnë atit, kur jo gjithë zbashko vendos një ditën, kur mu prej kurbanat. Në këto, pejgamberi sasam, po të regon këtë hadithin që transmeton Tirmidhiu, edhe Abu Dawud edhe Ibn Majah, po të regon që se agjerimi, do thot, si kurbanat, alimusalam, dohet dëbohen zbashko me kolektiv, me gjemat. Gjithashtu, thot, Tirmidhiu transmeton hadithin Abdullah ibn Jafer, prej e buarere sa di Allahu se pejgamberi sa sam ka thon të thot hadith në gjeshë me këtë e somu jo me të somun, agjerimi është adit kur gjithë zbashku jo agjeroni, o lë fitru jo me të uftirun, o lë abha jo me të dhahun, edhe do të me prish agjerimin gjithë zbashku, pra me baba Iram gjithë zbashku, edhe me prej kurbanat gjithë zbashku. Pra djetartë që është tregon Shejhul Islami kanë komentu këtë hadith dhe kanë thonë që kuptimi këtij hadithi është që agjerimi i Ramazanit, edhe ndërprej agjerimit Ramazanit do të bëhet bashkë me xhamatin e muslimanëve. Pra me shumicën apo pjesën ndërmuese të muslimanëve. Po të kjo kuptohet për arsye se hilal, pra që është hana re në arabisht, kuptimin e ka që këtë hanë të re me pranu edhe më shpallë dhe më bëhet publike tek njerëzit. Pra nuk është qëllimi që hanë e re vetëm mu pa. Mirë pa jo hanë e re mu pranu dhe mu bo publike mu shpallë të kënjërës. Pra ndaj gjithashtu thotë që Allah subhanahu wa ta'ala këto hanët e reja që dalën i ka bo kohë përcaktuse të adhurimeve të njerëzve. Pra simbole, shenja, përmes cilave njerëz i fillojnë kohë të adhurimeve tyre. Gjithashtu thotë Allah subhanahu wa ta'ala hanët e reja i ka bo kohë kur fillon, kur të regohet që ka fillu koha e haqit. Dhe kështu Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë surën Bekara, jes elune ka anil e hille, ata të pysin ty për hanat e reja,
Ti thuaj atyre kul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj. Ato janë kohë shenja simbole me cilat njerëz arrin mi dallu kur fillon koha e adhurimit, për shembull Ramazanit, adhurimeve të tjera, dhe janë kohë kur dihet kur hyn koha ose muaji i haxhit. A thotë që gjithashtu shahr, muajin arabisht i quhet shahr, që shka thonë Allah subhanahu wa taala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nas. Muaji i Ramazanit është muaji në cilin ka zbrit Kur'ani si udhëzim për njerëz. Thotë fjala shahr, famen shahida minkum shahra falyasum, ai cili e dëshmon muajin le ta agjëroj ato. Thotë fjala shahr në arabisht është diçka që bëhet e njohur, që përhapet tek njerëz. Pasi esenca e kësaj mesele, thotë shehu Islami, është që Allah subhanahu wa taala i ka ndërlidh shumë dispozita shariatit me të ashtu quajtërin hilal edhe shahër, pra hilal hënë re edhe shahër muaj. Dhe të hilal është ajo që përhapet dhe shpallet tek njerëz. Gjithashtu muaj është ajo që shpërndohet tek njerëz që ka hi muaji, filon muaji, në këtë rast për shembull muaji i Ramazanit. Prandaj thotë këtu është mos pajtimi mes dietarëve muslimanëve. A është qëllimi me hilal, pra me hënën e re, vetëm kur hëna re del në horizont dhe shihet, apo është qëllimi hënë e re është kur ajo hënë pranohet për krejt njerëzve që është hënë e re, edhe shpërndohet shpallet tek njerëz që ka hi hënë e re? Thot dietarët janë ndonë në dy grupe rrethsojnë. Thot grupi i parë janë ata cilët mendojnë edhe kanë mendimin që hënë e re është vetëm kur hënë del ajo, do në harku i hënës re në horizont. Prandaj ai që e sheh hënën e re, për ato është bëu obligim edhe ka hi muaj Ramazanit. Po për këtë person thonë e ka obligim e fillu muajin e Ramazanit. Edhe thot pse edhe pse musliman tjerë nuk e din këto, prapa e ka obligim me agjeru muajin e Ramazanit. Mirë po thot këtu lind një problem tjetër. Ajo është nëse njeriu e sheh hënën e re muajin Dhulhijja, po muaji kur bëhet kryet haxhi. Edhe njerëz tjerë nuk e sheh. Atëherë çish vepron ky person? Donë a shkon këy në Arafat për shkak të qëndrui vetëm, po këtu nuk ka thonë askush për dietarë. Donë gjithë e kanë janë të pajtimit që muslimanit nuk i lejohet me qëndrui vetëm në Arafat. Mirë po ka obligim me qëndru me së bashku me musliman tjerë. Gjithashtu thotë këy nuk lejohet që me prej kurbanin e vetëm, po një ditë më herët se musliman. Apo me qëndru me shku me migju gurt. Ta jo në gjemra të lakave, proktojnë dispozitat haqit, cilat do thonë nëse njeri ju ishe hanën e rej, para tjero i do të mikry një ditë maharët se tjerë. Këtë këto, gjithë djetarët janë të pajtime, thotë dhe nuk din do një djetarë që ka thonë që këj musliman do të mi vepru i vetëm këto adhurime. Mirë po thonë, djetarët janë të mos majtime të rrëth ndërprejës të agjerimit Ramazanit. Pa a i lejon muslimanit i vetëm me ndërprej agjerimin Ramazanit për arsye se ka po hanën e rejtë Shevalit, pra muaj që vjen pas Ramazanit, apo jo. Këtë shumica dietarëve ka thonë që kë dispozitën e ka një që si kur prerja kurbanit. Pra therja kurbanit që thamë ma lartë nuk lejohet që muslimani vetëm e therë kurbanin, atëherë gjithashtu nuk i lejohet muslimanit që i vetëm me ndërprej agjerimin e Ramazanit. Kurse disa për djetarën thot një pakis për tyre ka thonë që ajo është njëkë si kurse fillimi i Ramazanit. Nëse themi që ajo i dohet ose e ka obligim e fillu i vetëm agjerimin e Ramazanit, atëherë themi që gjithashtu nëse shehanën e rejtë Shevalit do të më ndërprej agjerimin e Ramazanit. Për asyje se këta djetarën thonë që Allah subhanahu wa taala nuk i ka urdhënu njerës me agjeru 31 ditë Ramazanit. Mirë po, e thot vetëm 30 ditë. Thot vetë kontradiktat me styrën mendimin e djetarve, thot është na jep me kuptu që mendimi maj sakt është që agjerimi Ramazanit, ose fillimi agjerimi të Ramazanit, e ndërpej agjerimi të Ramazanit, e ka të njëtën vendim, njëtën dispozit, si kurse haqji, ose muaj e haqjit. Pra nuk i lejohet muslimanit që me fillu i vetëm agjerimi në Ramazanit, e me ndërpej vetëm. Mi po do të me gjematin, do të me komunitetin e muslimanit ati ku jetan. Andaj, Shejhul Islami thot që edhe nëse hanën e shohin vetëm 10 vjetë për muslimanve, jo ma shumë. Musliman tjerë nuk e shohin hanën, ose nuk bëhet e njohur të këta, nuk bëhet publike, nuk shpallet që është po hanë e re e Ramazanit, thot, apo
Për shembull, dëshmia këtyre 10 vetëve nuk pranohet te udhëheqësi musliman apo te gjykatësi, zëvendësi i tij kështu me radhë, po të prap këta 10 vet nuk ju lejohet me fillu me agjëru vetëm Ramazanin. Mirë po do të me agjëru së bashku me pjesën tjetër të muslimanëve. Gjithashtu thotë nuk ju lejohet këtyre 10 vetëve nëse shohin hanën e Dhulhijhes me qëndru vetëm në Arafat apo mi prej vetë kurbanat, me festu vetëm Bajramin e kështu me radhë. Sa të gjitha këto dispozita kanë njëjtin vendim, pra që do të bëhen me bashkësin apo me pjesën tërmuese të muslimanëve. Qysh këta pejgamberi sa sam, sa u mukum ja u me të sumun. Agjerimi juaj është atëherë kur agjeroni ju gjithë bashku, o fitru kum ja u me të uftirun. Edhe ndërprej agjerimit është kur ju gjithë bashku vendosni me ndërprej agjerimin Ramazanit, pra me fillu Bajramin e kështu me radhë. Gjithashtu thotë, për këtë arsye ka ardhur pej Imam Ahmedit në një prej transmetimeve tina që ka thonë, jasubu me alimami wa gjemati l-muslimini fi sahhi wa l-ghajmi. Thot, muslimani do të magjeru me imamin, udhëheqësin e muslimanve, edhe me gjematin e tyre. Parësisht është koha e kthjellët apo është e vrant. Po qëllimi është parësisht është e kthjellët, edhe shahanën e neja po jo. Ai do të zbashkë me muslimat magjeru. Edhe ka thonë Imam Ahmedi, jedullahi alel gjemaat. Për arsye se qysh ka thonë edhe pejgamberi sa sa që dora Allahut është me gjematin e muslimanve. Po nuk i lejohet muslimanit mu veçu edhe mu izolu prej gjematit apo pjesës tjetër musliman. Do të zbashku me ta me agjeru edhe me ndërprej agjerim. Thot, prej kësaj që a tha ma lartë, thot edhe degëzohen ato dispozitat edhe vendimet e muajit Ramazanit, apo muajve tjerë hënon përgjithsi. A është ai muaj që do të mi përshy, apo dispozitat e tina do të mi përshy gjithë banorët e ati vendi, apo nuk është muaj që do të dispozitat e tina mi përshy gjithë banorët e ati vendi. Po, argumentet për Kur'anit dhe Sunetit të regojnë të parën, po që dispozitat e një muaj do të mi përshy banorët e gjithë ati vendi, dhe nuk janë të veçanta vetëm për një person. Pse? Se thotë Allah subhanahu wa ta'ala, "Femen shahida minkum ash-shahra falyasum." Ai i cili prej juve dëshmon muajin e Ramazanit, atëherë le ta agjëroj ato. Po këtu Allah subhanahu wa ta'ala pordon me fillu agjërimin e muajit Ramazanit për atë i cili dëshmon muajin e Ramazanit. Thotë edhe dëshmimi i muajit Ramazanit nuk mundet më bëhet për një muaj apo për diçka që thotë është e fshehtë edhe nuk e dëshmojnë shumica e njerëzve. Mirë po kur hyrja muajt shpërndahet për hapet edhe bëhet publike, shpallet tek njerëz, atër themi që është ardhë dëshmia edhe po dëshmohet që ai muajt ka hyrë. Prandaj, edhe për këtë rast pejgamberi sa sa ka thonë, ose në këtë kuptim ka thonë, idha ra'aytumuhu fasummu. Kur ju gjithë së bashku e shihni që ka ardhë, ose ka dalë hana re, atër agjeroni muajin e Ramazanit. Kur ju gjithë së bashku, pra si musliman, agjeroni muajin e Ramazanit. Wa idha ra'aytumuhu fa iftiru. Gjithashtu kur ju gjithë bashku e shehni që ka ardhë ose ka dalë hana e Shevalit, atë ndërprerni agjerimin e muajit Ramazan. Wasumu min al-wadhhi ila al-wadhhi, fat agjeroni prej hanë 3 deri në hanën tjetër 3. Po të gjitha këto argumente tregojnë se këto fjalë, pra të Allah subhanahu taala të pejgamberit sa sa ju kanë drejtuar xhamatit muslimanëve. Jo një personi të veçantë. Mirë po, do thotë kjo është një adhurim, në ibadet i cili do të kryhet në mënyrë kolektive. Prandaj thot, mirë po, nëse një njeri është i vetëm, po është duke jetu i vetëm në një vend, nuk ka shoqëri muslimane rreth tina. Atëherë thot themi që kë kudo që e sheh hanën e Ramazanit e ka obligim, do thot me fillu agjerimin e Ramazanit. Edhe nëse e sheh hanën e Shevalit e ka obligim ndërprej agjerimin e muajit Ramazanit. Sipas saj që u tha më lart, vazhdon shejhu dhe tregon thot, nëse dikush pra e sheh hanën e rejt Ramazanit, mirë po nuk i pranohet kjo dëshmi, edhe musliman të agjerojnë një ditë më vonë. Mirë po, nesë më rënë vërtetohet që hana rejo po në një vend tjetër. Apo në gjysmën e ditës, vërtetohet që vërtet më rëmë ka qenë hana rej. Pra musliman nuk e kanë pranu dëshmin tina, mirë po në ditën e arshme e kanë vërtetu që kë vërtet e paska qëllu të vërtetës edhe është po hana rej. Atër, Shejhul Islami thot që kë nuk e ka obligim me bo kaza adit. Nuk e ka obligim me bo kaza adit. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme di. Po thotë kjo është një prej dy mendimeve të Imam Ahmedit. Pse thotë? Sa ashtu se thotë, muaji Ramazanit nuk ka hyrë
as për këtë person, as për gjematin e muslimane. Si pas asaj që dhe tha ma lartë. Pa muaj Ramazanit hynë vetëm atëherë kur ai shpallet, publikohet edhe bëhet e ditur të gjithë muslimanët. Edhe pse në realitet këta kanë vërtetuar që pra mramje ka hyrë muaj Ramazan. Thotë edhe kjo është njëta dispozitë e ka sikur agjerimi i Ashurës në kohën e pejgamberit sa son. Po muslimanët janë zgju në ditën e Ashurës edhe ka ardhur në pejgamberin sa son që me agjeru ditën e Ashurës. Atëherë ata cilët nuk janë zgju agjerushëm do jenë përmbajt për ushqimit, nuk kanë hangër, nuk kanë pi, do kanë abstenu deri në mramje. Mirë po, pejgamberi sa som nuk e ka urdhnu që me bë kaza, se agjerimi Ashurës, para se më bë obligim, Ramazani ka qenë obligim për muslimanët me agjeru. Edhe kur ka hy dita Ashurës, disa bi muslimanë nuk e kanë ditë këtë dispozit. Kur ka hy dita Ashurës, pejgamberi sa som i ka urdhnu me agjeru. Atër ata cilët kanë, janë zgju, ju agjeru shumë, pejgamberi sa som i ka urdhnu me agjeru, ata ju ndërprej, do thotë ju përmbajt për agjerimit, kanë abstenu, edhe nuk i ka urdhnu që me bë kaza këtë ditë më vonë. E njëjta thotë Shehu Islam është edhe këtë. Nëse është vërtetuar që ka hyrë koha Ramazanit, mirë po nuk u bë publike, nuk u shpall tek njerëz, vetëm gjysë ditës, thonë pas drekës e kështu me radh, atëherë muslimanët nuk e kanë obligim me bë kaza atë ditë. Nuk e kanë obligim me bë kaza atë ditë. Kurse thotë është një hadith i pejgamberit sa son që ai ka urdhnu këtë ditën e Ashurës me bë kaza, mirë po hadithi është i dobët. Hadithi është i dobët, kështu që nuk bën mështet në atë hadith. Mirë është edhe një pyetje tjetër që ka bërë Shehul Islamit e ngjashme me këto, mirë po ajo shtjellon pak më në këtë përgjigjen tjetër e shtjellon pak më gjerësisht këtë meselë. Thonë se banorët e një shteti e shohin hanën e re të Dhulhijhes. Mirë po, kjo hanë e re ose dalja hanës së re nuk vërtetohet dhe nuk pohohet te udhëheqësja e atij shteti. Atëherë ajo lejohet këtyre personave që ose banorët këti shtete me agjeru ditën e cila në esens është dita e nëntë, pra dita e Arafatit, apo do thot me lanë me agjeru së bashku me muslimant, kur ajo do thot të kënjërës është dita e dhjetë. Pra është një ditë ma vonë. Ata e shemë islami përgjigje thot që dy në personave, ta persona e agjerojnë dita e nëntë e cila është e njohër edhe është bo publike tek gjemati muslimanve. Edhe pse thot në esencë, ajo ditë është dita 10 e muajit Dhulhijhe. Pra na e dina që dita Arafatit, e cila është sunet të agjerohet, është dita e 9. Disa njerëzve kanë po hyrjen ose daljen e hilalit hanës 3. Edhe për ta, do thot dita 9 është kur ajo ditë është dita 10 tek muslimanët e tjerë. Çka më vepru këta persona? Shehul Islami thot duhet me agjeru së bashku me muslimanët. Po atëherë kur të gjemati musliman është e njohër që ajo është dita e 9, edhe pse thot në sens, ose të këta njerëz, kjo është dita 10 e muajit Dhulhijhe. Pra ashtu se thot në sunenet, transmetohet nga Abu Huraira se pejgamberi sa sa më ka thonë, somukum yawma tusumun, wa fitrukum yawma tuftirun, wa abhakum yawma tudhahun. Agjërimi juaj është kur ju gjithë bashkë agjëroni. Pra ditë që e përmendur shpesh deri tash, edhe ndërprerja e agjërimit është kur ju gjithë bashkë ndërprerni agjërimin. Edhe ose kurbanat jo janë ose dita e prerjes kurbanit është kur ju gjithë bashku i preni kurbanat. Gjithashtu pejgamberi sa som në një hadith që transmeton Aisha, a transmeton Tirmidhiu prej Aishës radhiyallahu anha ka thonë el fitru yawma yuftirun nas. Ndërprerja e agjerimit bëhet atëherë kur gjithë njerëzit e ndërprejnë agjerimin. Po nuk lejohet me ndërprej agjerimin Ramazanit i vetëm, edhe pse te ke po hanën e Shevalit. Fat wal abha yawma yudhahin nas. Edhe dita bajramit, ose therrjes kurbanave, po kurban bajramit është atëherë kur njerëz i therrin kurbanën. Po nuk i lejohet muslimanit mu veçu apo mu izolu prej xhamatit musliman. Fat edhe sipas këtyre haditheve kanë vepruar gjithë imamat e muslimanëve. Por arsye se fat nëse disa njerëz qëndrojnë në Arafat në ditën e 10, mirë po kjo ditë e 10 është gabim. Thot prapë se prapë kjo ju pranohet te Allah subhanahu wa taala. Po nëse xhamati i muslimanëve e kanë gabuar dhe nuk e kanë po hanën e re. Po në esencë hanën e re është po një ditë më herët, është dalë një ditë më herët. Mirë po ata nuk e kanë po, edhe qëndrojnë në Arafat ditën e 10,
e cila te Allah subhanahu wa taala është gabim, prapë thotë kjo ju pranohet te Allah subhanahu wa taala. Për arsye se Allah ka ndërlidh dispozitën e qëndrimit në Arafat me xhamatin e muslimanëve. Pa kur qëndrojnë xhamati muslimanë ose shumica pjesa dërmuese muslimanë në Arafat, ajo ditë edhe te Allah subhanahu wa taala është dita e nënta e Arafatit, edhe në sens është dita 10. Mirë, por te Allah subhanahu wa taala pranohet. Pse? Se Allah subhanahu wa taala ka ndërlidh këtë dispozitë me xhamatin e muslimanëve. Gjithashtu thot, nëse ata gabojnë edhe qëndrojnë në Arafat ditën e 8 Dhulhijhes. Pa në Arafat qëndrojnë ditën e 9. Thot, këtu ka mos pajtime mes dietarëve, a i pranohet ajo ditë, apo jo, mirë, po thot prapë mendimi më i saktë ndaj dietarëve është që ju pranohet te Allah subhanahu wa taala. Thot, edhe kjo është mendimi ose një prej dy mendimeve të Imam Malikut, të Imam Ahmedit dhe të tjerë. Thot, Aisha radhiyallahu anha ka thonë, inna ma arafa el jomu lëdhi ja arifuhu nas. Arafati është dita kur gjithë njerëzit e njohin që është dita Arafatit. Pra nuk mundet me ka një dit tjetër. A dit kur gjemati muslimane ose shumica muslimane vendosin që është dita Arafatit, thot ajo është edhe dita Arafatit. Thot edhe esenca e kësaj mesele është se Allah subhanu wa ta'ala dispozitat e Ramazanit, agjërimit Ramazanit, po ashtu edhe qëndrimit në Arafat, e kështu me radhë gjitha këto thot i ka kurzu, edhe i ka ndërlidh me lindjen e hilalit, pra hanës tre, edhe me hyrjen e muajit. Pra Allah subhanahu wa taala po thot në surën Bekara, jetën që e përmendëm më herët, yes elunaka anil ehille. Ty të pyesin për hanat e reja. Po çka është çështja? Çka është puna e hanave të reja? Atëherë Allahu përgjigj thot kul hiya mawaqitu linnas. Hanat e reja janë ato shenjat, simbolet, cilat tregojnë kur fillojnë kohët e adhurimit të njerëzve, kur fillon koha e xherimit, kur fillon koha e haxhit e kështu me radhë. Edhe thot el hilal ismu lima yustahallu bihi. Çka është hilali që po përmend Allah subhanahu taala këtë ajet? Me cilin Allah subhanahu taala i ka kurzuar apo i ka ndërlidh adhurimet tona. Thot hilal është hana e re, mirë po e cila shpallet edhe bëhet e njohur tek njerëz. Është hana e re e cila shpallet tek njerëz, bëhet e njohur tek njerëz. Nuk është hana e re e cila e shën një person apo dy persona apo 10 persona. Alhamdulillah. Pandaj thot nëse hana e re del horizont, lin horizont, edhe njerëz nuk e njohin. Pra nuk shpallet, nuk bëhet publike te njerëz, thot ajo nuk konsiderohet si hana e re. Nuk, po asta Allah subhanahu wa taala nuk konsiderohet që ka hi muaj i ri. E njëjta thot është e shehër, muaji që u përmend këtu. Muaji thot arabisht është marrë prej shohrës, prej diçka që është e njohur. Shohra është diçka që u bë e njohur tek njerëz. Prandaj thot nëse muaji nuk është bë i njohur tek njerëz, në mesin e njerëzve, atëherë ky muaj nuk ka hyr. Po edhe pse te një person, dy persona apo te pjesëtarët e një shteti krejt e kanë pavën e nëre, ka hyr muaj i ri, mirë, po nëse te shumica muslimanëve nuk u bë i njohur muaj, hyrja e muajit, atëherë thot ajo se Allah subhanahu taala nuk është muaj. Prandaj thot shumë njerëz gabojnë në këtë meselë, në këtë çështje. Për arsye se mendojnë që këta njerëz mendojnë që hana re është vetëm kur ajo del, do thon horizont, edhe dëshmojnë ne apo dy persona. Kurse xhamati muslimanëve nuk e dëshmojnë apo nuk e shohin ato. Thot kjo nuk është hana re, nuk pranohet te Allah subhanahu wa taala. Mirë, po thot hana re që pranohet Allah subhanahu wa taala, që tregon se ka hyrë muaj i ri, është ajo hanë e cila që sa marrët shpallët bëhet e njohur, përhapet tek njerëz e kështu me radhë. Por arsye se vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pron hadithin që thamaret që agjerimi është atë ditë kur e fillon e gjithë së bashku agjerimin. Edhe ndërprerja e agjerimit Ramazanit është ose hyrja e ditës së Bajramit është kur ju ndërprerni gjithë agjerimin e muajit Ramazan. Prandaj thot, nëse ka dalë hanare, edhe njerëz nuk e dinë që ka dalë hanare, atëherë kjo hanare nuk ka ose me këtë hanë të re nuk ndërlidhet kurfar dispozite, kurfar ligjit e Allah subhanahu wa taala. Kurse i përket fat agjerimit të ditës e cila dyshohet në të a është dita e 9 e Dhulhijhes apo është dita e 10 e Dhulhijhes, pra njerëz kanë dyshim, disa e kanë pahën e në re, tjertë nuk e kanë pahën harë në re, dyshojnë a është dita e 9 apo 10, atëherë thot agjerimi kësajna është i lejume pa kurfar mos pajtimi mes dietarëve. Për arsye se thot, esenca e kësaj është që kjo ditë nuk është dita 10, mirë po është dita e 9.
Thot njëjt është nëse njerëz dyshojnë ditën e 30 Ramazanit. Pra dalin me shiku hanën, edhe a ka dal hanë re apo nuk ka dal hanë re. Thot dyshojnë, a e kanë pa hanën re apo jo. Thot esenca është që ata dohet me agjeru këtë ditë. Dohet me agjeru këtë ditë. Pra arsye se thot kjo ditë është e lejuar me agjerimin i saj me pajtimin e gjithë dietarëve. Po dita e dyshimt, e cila nuk lejohet me agjeru, është dita e 30 e Shabanit, pra muajit të cilët janë para Ramazanit. Nëse njerëz dalin me këqyr, a ka dal hanë re, pra me vrojtu, a ka dal hanë re apo jo, edhe dyshojnë a ka dal hanë re apo jo, thotë këtë ditë ka në hadithet për jam e sësom që është me kroh e papëlqyer me agjeru. Sepse thotë esenca është që ende vazhdon muaji i Shabanit. Pra nuk lejohet me fillu agjerimin e Ramazanit vetëm se kur vërtetohet që vërtet ka hy koha ose muaji Ramazan. Thot, soj përket kësoj qështje, atër thot, këto jenë dy mesele cilat ju përzihen njerëzve, nuk mundën mi kuptu. E para është, thot, nëse një njeri e shë hanën e rejtë Shevalit, i vetëm. Apo, thot, e shë i vetëm dhe i lajmëron gjematit muslimanve, mirë pa ta nuk ja pranojnë dëshmin, ose nuk e shojnë se njerit besnik që i pranohet dëshmija. Atër akot liju me kë që me baba e ram të nesërve, apo jo. Meselja 2, thot është, nëse është i vetëm, hilalin hanën e rejtë të Dhulhijxhës, pra muajit haqët. Apo është, edhe i lajmëron gjematit mirë, po ata nuk ja pranojnë dëshmin e tina. Atër këj përsan, a i lejot me nejtë i vetëm, me qëndru i vetëm në Arafat, apo jo? Ajo, sëram. Pra, a lejot me qëndru në Arafat i vetëm ditën e 9, që për këta është dita 9, kurse për musliman tjerë është dita 10, pra i lejohet me thirë kurbanin në ditën që për këtë është dita 10, e për musliman tjerë është dita 19, apo jo. Thotë, sa i për këtë meselës të parë, atër të theme që a i cili shahi vetëm hanën e rejtë të Shevalit, këti nuk i lejohet me ndërpreja agjerimin e Ramazanit në njërë publike. Thotë, kjo është me pajtimin e gjithë dietarëve. Përveç thot nëse është person i cili ka arsye për me prish agjerimin, për shembull është i smut apo është në udhtim e kështu me radhë. Mirë po, i lejohet me prish agjerimin fshehtas, atë thot to janë dy mendime të dietarëve. Edhe që është sqaruar deri tash mendimi më i sakt është që nuk i lejohet as fshehtas me ndërprerje agjerimin e Ramazanit. Mirë po, do thot bajram me bë ose me vazhdu agjerimin së bashku me xhamatin e muslimanëve. Po thotë kjo është mendimi i Imam Malikut dhe Ahmedit. Edhe tjerëve. Thot, një mendim tjetër është që vjen prej Ebu Hanifes edhe prej Shafiut, të gjithashtu transmitohet edhe si mendim tjetër i Imam Ahmedit edhe Imam Malikut është që ata dohet me ndërprej agjerimin fshehtas edhe mos me bo publike këto. Thot, mirë po, është transmitu se dy persona në kohën e Umer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, Allah qofti knaqër për i tina, e kam po hanën e rejtë, Shevalit. Thot, njën e ka ndërprej agjerimin, kjetër e ka vazhdu agjerimin. Atër Umer ibn al-Khattabi, kur i ka ardhë lajmi për këta dy persona, i ka thonë atina që e ka prish agjerimin, leula sahibuke, leu gjaktu ke barbën. Sigur mu se kishen kjo shokojët, që se ka prish agjerimin, atër unë të kisha godit këty, do thot, kisha ndëshku me goditje. Po kjo të regon që Umer ibn al-Khattabi e ka pas mendimin që nuk lejohet, do thot muslimani, me ndërprej agjerimin veç se së bashku me xhamatin e muslimanëve. Pastaj thot shkaku i kësaj është që ndërpreja agjerimit bëhet atëherë kur gjithë muslimant ose njerëz e ndërprejnë agjerimin. E thot kjo është dita e bajramit. E ai i cili thot e ka po i vetëm hanën e rejtë Shevalit, edhe e ka ndërprej agjerimin, atër thejme që për këtë person nuk është dita e bajramit për cilën e ka ndëllu pejgamberi sasam me agjeru ditën e bajramit. Sëse dhjetë hadithi pejgamberi sasam është që i ka ndëllu me agjeru dy ditë e bajramit, pro ditën e fitër bajramit edhe ditën e kurban bajramit. Edhe ka thonë, emma ahaduhuma, fejomu fitrikum min somikum. Sot pëse nuk lejohet me agjeru, pra ashtu se thot dita e parë, pra bajrami parë, që është fitër bajrami është dita kur jo e ndërprejnë e agjerimin e Ramazanit edhe hanit, pra ndaj nuk lejohet me agjeruatit.
Wa amal akharu fa yawma ta'kuluna fihi min nusukikum. Kurse tjetri bajram është thot dita kur ju hani prej kurbanave që i sarni për hir të Allah. Prandaj prap nuk lejohet as këtë ditë më gjeru. Pra duhet me hangër prej kurbanave që në thirr për hir të Allah. Pra dita në cilën pejgamberi sa son dita bajramit, cilën pejgamberi sa son e ka ndaluar me agjëru, është dita në cilën gjithë muslimanët bojnë bajram. Jo dita në cilën një person ose dy persona apo 10 persona e shohin që është dita e bajramit, gjithashtu e njëjta vlen do thotë edhe për kurban bajram. Po kjo meselë sqarohet edhe kuptohet më mirë me meselën e dytë. Ajo është nëse njeriu do thotë vetmohet apo veçohet prej tjerëve në shikimin e hanës tre të Dhulhijhes, pra të muajit të haxhit. Po këtij personi nuk i lejohet me qëndru i vetëm në ditën e 8 për këto që është. Pra për këtë person është dita 9, mirë po për gjevatin e muslimanëve është dita 8. Po këti personi nuk i lejohet me shku në Arafat edhe me qëndru i vetëm. Pra në varësia po në kurzim të shikimit tina, që shë ka po hanën e re. Pra gjithashtu këti personi nuk i lejohet që pastaj një ditë më vonë që është dita 9 për këtë person, dita 10 për këtë person, kurse për muslimant është dita 9 që kë pastaj me thirë kurban bajramin, me thirë kurbanin për bajram. Pra ashtu se thot kë person këtë rast i kundërshton xhamatin e muslimanëve. Pra do të kjo nuk lejohet me pajtueshmërinë e gjithë muslimanëve. Kurse thosoj për këtë agjërimet të ditës 9 për atë i cili e ka pa hanën e re apo e kanë lajmëruar, kanë njoftuar dy persona të besueshëm, besnik që e kanë pa hanën e re, thot kurse te musliman tjerë ajo është dita 10, thot prap është e njëjta mesele. Prap këti personi nuk i lejohet që me agjeru këtë dit. Mirë po, do thot do të me baba i ramës bashku me gjematin e muslimanve. Pasaj thot djetart, këtë person, ata grupi djetarve i cili e ka urnu këtë person, që me hangër, ose me prish agjerimin, me ndërpre agjerimin ditën e 30 Ramazanit, në varsi të shikimit tina, po që e ka po hanën e re, thonë, ose e ka nërnu, do thotë që me aprish agjerimin, ose me ndërpe agjerimin fshehtas, thonë këta person, këta djetarja kanë leju edhe këti personi që me agjeru i vetëm ditën e 9 të Arafatit, ditën e 9 të Dhulhijhes, po që për këta është dita e 9, kurse për musliman tjerë është dita e 10. Kurse ata, ata djetarë cilët thonë ja kanë ndalu me prish, ose me ndërprej agjerimin e Ramazanit vetëm, thonë gjithashtu ja ka ndalu që këti personi edhe me agjeru ditën e 9, pra që është për këtë person, kërse është dita 10 për gjemat e musliman në i vetëm. E thotë nëse dikush pyt, edhe thotë që udhëheqësi i shtetit, saj përket pohimit e vërtetimit hyrjes të hanës tre, është neglizhent, pra nuk është njëri i cili merët me dije. Apo thotë, refuzon dëshminë e njerëzve të besueshëm, nuk e pranon. Pra arsye ose thotë pranon dëshminë për njerëzve të cilët nuk janë besnik, nuk janë të besueshëm. Pse? Se thotë nuk ka hulumtuar dhe nuk ka gjurmuar rreth besueshmërisë tyne. Apo thotë ja refuzon dëshminë për arsye se ka armiqësi, mos pajtime mes tina dhe mes tina. Apo do thotë në një shkak për shkaqeve të tjera. Pra që nuk janë shkaqe dhe arsye shariatike që më refuzu, do thotë dëshmia njerëzve të cilët e shohin hanën. Apo thot nëse ky udhëhes mbështetet në thënien dhe mendimin e një astrologu. Po që ai do thot përmes për llogaritjeve astronomike arrin me ditë ose e vlerëson kur ka hyrë koha e Ramazanit apo koha e Dhulhijhes, muaj Dhulhijhes dhe kështu me radh. Atë thot çka më vepru me këtë person? Shehu Islami që thot prapse prap dispozita nuk ndryshon. Prapse prap dispozita nuk ndryshon. Pra arsye se ne, do thot, Allah subhanahu wa taala shesharu edhe ma lart, edhe pejgamberi sa sa sunetën e tina, na ka urnu që me bo, a me agjeru, edhe me bo haq zbashku me njerës. Pa dyshim, ose pavarësisht, udhëheqësi i shtetit, a e ban këto për ijtihadit, e pastaj gabon, ose ja qëllon vërtetës, apo është neglizhent, edhe nuk është i kujdesshëm, që me vërtetu sakt, edhe një precizë, a ka hi muaj i Ramazanit apo jo, thot është e njëjta meselë. Pra ashtu se pejgamberi sa son ka tregu për udhëhesat e shtetit, ka thonë ju salun e lekum, ose për udhëhesat e së përpara, udhëhesat e shtetit janë ata cilët
Do thot edhe kanë fal namazin edhe mbaj imamat njerëzve. Ka thonë ju salune lëkum fe ine sabu fe lëkum u alehum. Thot edhe kanë mja fal namazin juve. Nëse ja qëllojnë vërtet e fal namazin qështë dot, atër thot shpërlijin e kene edhe ju edhe ata. Va in aftahu fe lëkum u alehim. Nëse ata gabojnë, pa jo neglijent, nuk i kështojnë rëndësi qështë dot post namazit, apo kushtet namazit e kështu më radh, thot atëher, ajo gjinojnë betet atyne, kurse jo kini shpërlimin të Allah subhanahu taala. Pra gabime dhe neglijenca në këtë rast, bie mbi, ose gjinojnë sajna bie mbi imamin, jo për muslimant cilet, do thot, nuk kanë gabu dhe nuk kanë qenë neglijent. Pra ndaj thot, pa dyshim që është pohu me sunet sakt, edhe me pajtushmëri për gjithë sahabeve, shokët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që muslimanve nuk i lejohet mu bazu edhe mu mbështet në llogaritjet astronomike apo në llogaritjet e lëvizjes tyjeve e të planetëve kështu më radh për me ditë kur hyn koha e agjërimit të muajit Ramazanit edhe kur del. Pse s'u thot pejgamberi sa sa më ka thonë inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsib. Ka thonë ne jemi umet analfabet. Ta kemi sharuar dersën e kaluar që është qëllimi me umet analfabet. Po se Allah subhanahu taala me shëriatin e fundit, ligjet e fundit, dispozitat e fundit që ja ka zbrit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe me këtë, do thotë ka përmbyll shpalljen edhe pejgamberin, e ka zbrit ligjet dhe dispozitat të cilat mundën me njoftë edhe njerëz cilët janë analfabet, që as nuk shuhin as nuk dinë llogaritje. Po Allah subhanahu taala ka lehtësuar shumë fenë e tina. Po edhe njerëz cilët nuk dinë, nuk kanë dije rreth lëvizjeve tyre apo të planeteve, kështu me radhë, mundën me ditë kur hyn koha e agjerimit, kur hyn koha e namazit, kur hyn koha e haxhit e kështu me radhë. Pra Allah subhanahu taala ka zbrit ligje, dispozita të cilat janë veçanta vetëm për një grup njerëzve të cilët kanë dije rreth astronomisë e kështu me radhë. Mirpo ka zbrit ligje të cilat mundën ose dispozita të cilat mundën me njoftë edhe njerëz të cilët janë analfabet. Prandaj kështu ka thënë pejgamberi. Edhe ka thënë sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Prandaj thotë agjeroni kur të shihni hanën e re. Hanën e re mundet me poshtë gjithkush, edhe ai që është dietar, edhe ai që është analfabet. E ndërprin agjerimin kur të shihni hanën e re të Shawal. Prandaj thot ai i cili mbështetet në llogaritjet astronomike, në shikimin e hanës së re apo ndaljen e hanës së re, thot ky person përveç që është ka devijuar dhe ka humb rrugën prej shariatit ose fesë Allah subhanahu teala, përveç që është bidaxhi, do të ka sjell diçka të re në fenë Allah subhanahu teala, thot ky gjithashtu është njeri i cili ka gabuar mendjen e tina edhe në llogaritjet ose në dijen e llogaritje astronomike. Pse? Për arsye se thot dietarët, cilët merren me këto çështje, e dinë se shikimi i hanës së re nuk ka mundësi të precizohet përmes llogaritjeve astronomike. Nuk ka mundësi. Mirë po thot, më shumë që mundet më arrit prej llogaritje astronomike është që ata cilët i bëjnë këto llogaritje arrin me ditë cila sa shkollë është larg ose sa shkollë kanë qenë larg hana e re prej diellit pas perëndimit të diellit. Kaq, më shumë nuk mundën me arrit. Po përmes për llogaritjeve astronomike ata mundën me arrit me ditë sa shkollë për shembull sonte, sa shkollë kanë qenë larg ose distanca mes diellit edhe hanës së re, po pas perëndimit të diellit. Po për kësaj e kuptojnë se nuk ka mundësi mu precizua apo mu ditë mënyrë sakt se sa shkollë kanë dalë edhe mu pa hanë re. Po ata nuk mundën me ditë sa shkollë kanë pa. Mirë, po vetëm kanë më thonë që hana re sante mas për ndirëmi në djelët ka me qenë ka shkall, ose distanca me syre ka me qenë ka shkall. E pandaj thot, shikimi hane së tre nuk varet prej logaritja astronomike. Pse? Se dhe shikimi hane së tre varet prej fortësis, ose prejtsis shikimit edhe dopsis tina. Po, nuk, për mes logaritjeve nuk mund është me dita ka më po hana re apo jo. Mirë po hana re është, ose shikimi sajnë është në varsi të presis shikimit njerëzve apo dopsisën. Gjithashtu thotë është në varsi të vendit lartë, ku ngritën ata me shiku hanën e re, apo vendit tullë. Pa nëse janë në vend më të lartë, mundën e pa, nëse janë në vend më tullë, nuk mundën e pa. Gjithashtu thotë hanën e re, ose shikimi sajnë e varet, a është koha këthjelt, motë i këthjelt, apo nuk është i këthjelt. Pa ndaj thotë ka mundësi që disa njerëz hanën e re e shohin kur ajo është 8 shkallë larg diellit, po pas perëndimi i diellit, e disa thonë është vetëm e shohin kur ajo është 12 shkallë. Nëse këto janë, do thotë, llogaritjet që i thonë ta astronomët, do të thonë që i bëjnë llogaritë të kështu më radh. Sidoqoftë, thotë,
këta astronomët e mahershëm gjithmonë thot kanë hek dorë për kësajnë dhe kanë ditë që nuk ka mundësi. Astronomët e mahershëm thot e kanë ditë që nuk ka mundësi, pra imamet ose vullhejsat, prisat e astronomët e mahershëm e kanë ditë që nuk ka mundësi që me vërtetu pamjen apo shikimin e hanës së re për mes llogaritjes astronomike. Pra në ta thjesht, ato janë thjesht llogaritje. Nuk ka mundësi më ditë që hana ka mu pon që të ko apo nuk ka mu pon. Kjo kejnë varet sa, ja, kanë shikimin të fort ata që e shojnë, sa e ngritu në vend lartë, apo sa është koha këllët apo jo. Prandaj, kjo të tregon që kjo rrugë nuk është rrugë e drejtë, tonë kjo rrugë është rrugë gabim edhe nuk është prej fejtë Allah subhanahu wa ta'ala. Thotë, prandaj, gjithmonë këta cilët mënohen me gjithë dukjen e hanës të reja, apo pamjen e hanës të reja, për mes logaritjeve astronomike, gjithmonë gabojnë, edhe janë, do thotë, kontradikt ndërmjet vete. Kanë kontradiktën me vete kur ka mu po hanë reja, kur jo. Prandaj, kjo tregon, thotë që kjo rrugë është e gabume, edhe nuk është rrugë, do thotë, e qëllume, cilë është e bazume në shëriatin Allah subhanahu wa ta'ala. E njëjtë, thotë, është, sa i përket kohës ditës. Po edhe ditë, thotë, nuk ka mundësi mu ditë hyrja dhe dalja saj për mes llogaritjeve astronomike. Por arsyes, thotë, kjo bazohet në basë aty në avujve që ngritën në horizont. Po nga një herë njerëz të shohin që hyn dita më herët, nga një herë e shohin që hyn më vonë. Prandaj thotë nuk lejohet që edhe në hyrjen e ditës apo hyrjen e kohëve namazit zgjatjes ditës, hyrjes së sajna, daljes së sajna, mu bazu në llogaritet astronomike. Sidoqoftë atë thotë prej kësaj kuptojna që feja Allah subhanahu teala dhe ligji Allah subhanahu teala është që vërtetimin apo pohimin e hyrjes të muajit Ramazanit, edhe daljes tina duhet me bë me sy, do me shikim syrit. Nuk lejohet që mu mbështet vetëm në llogaritet astronomike. Pastaj dietari i madh Abdullah ibn Abdurrahman Ebu Botain është pyet ka thonë, nëse vjen një lajmëtar të banor të një vendi, edhe thotë që filan vendin e kam po hanën e re Shevalit edhe kam po Bajram, a lejohet më ju pranu dëshmia këtina apo jo? Atër kjo është përgjigje dhe ka thonë që ky person i cili vjen edhe bjen këtë lajmë, do thotë që banor të një vendin e kam po hanën e re edhe kam po Bajram, patja të thotë dohet që mi pos dy dëshmitar me vetë. Edhe kjo meselje do të shtjelohet. Thot, nëse në atë vend ka gjykatës, edhe atë gjykatës dëshmojnë dy dëshmitar drejt, besnik, që banor të filon vendit, e kam po hanën e Shevalit, edhe kam ndërprej agjerimin e Ramazanit, edhe kam po Bajram, atëherë thot ju pranohet dëshmia ty. Thot, nëse nuk ka, do thot gjykatës, atëherë thot nuk lejohet me pranu dëshmia, nuk do të më mështet, do thot, edhe me pranu dëshmia e tyne. Për ashtyve se thot, na nuk e dina shkakun pse ata e kanë prish agjerimin. Po sikur të dina shkakun atëherë po. Mirë, po nëse ata thonë që banorët e filon vendit vetëm e ka prish agjerimin, atëherë përderisa nuk ka gjykatë në atë vend i cili vendos që edhe banorët e këtij vendi do të pa me prish agjerimin se u po hanë arrin në vend tjetër, atëherë thotë këtë rast nuk e pranojnë dëshminë e tyre. Pra sikur na nuk e dim shkakun pse ata e kanë prish agjerimin. Kërse djetar i madhë, Muhammed ibn Ibrahim Ali Sheikh, thot ju ka bo një pytje rrëth hanave të reja. Pra qysh do të mu bazu hanat të reja? Pra disa kanë thonë që hana e rejë nëse është e doft, ose është e vogël, nuk është e madhe, nuk do të pranohet, e kështu më radhë, a është përgjish ka thonë a i cili pretendon se disa njerës do thot e kam po hanën e rejë, edhe nuk e kam pranu hanën e rejë, pra syrë se masia e sajna nuk ka qenë e madhe sa duhet, ose ajo është ka qenë, shikimi sajna ka qenë i dopt, atër thot kjo nuk ka bazë në islam. Pra nëse hana e rej doke në horizont, del në horizont, atër do të pranohet me muslimane. Parësisht, të thot është e dopt, apo është masia sajna vogël, e kështu më radhë. Edhe thot, kështu ka thonë Imam Nevoviu në komentin e tina të Sahih Muslimit. Ka thonë, babu bejan ennehu la i'tibara bi kibril hilali wa sigharihi. Thot nuk do të logaritet ose të merret parasysh në konsiderat a është e madhe hana re e pa vogël. Po nëse hana re del në horizont, atë edhe shohin muslimant, atëherë aty ka fillu muaji i Ramazanit. Edhe me këtë fetva do thot ne, edhe për, do thot
mbarojnë ato fetfate djetarëve rreth çështjes se si duhet pohohet dhe të vërtetohet hyrja e hanës re të Ramazanit apo të muajve hënorë për gjithësi dhe si duhet gjithashtu të pohohet dalja e sajnë. E ndërse të jashme inshallah do t'i lezojmë fetfat cilat kanë bëjnë se alejot muslimonve me u bazu edhe mu mështet në hyrja në Ramazanit në përmes mjetëve ndryshme, përmes të agdhimit apo lajmërimit, lajmin televizion apo përmes mesazheve e kështu me radhë. Allahu alem wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.